Përshëndetje edhe mirë se erdhët të dashur miq, jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar KLAN. Do të kemi sot të ftuar një këngëtare nga Kosova, në fakt ajo ka lindur në Londër, ka studiuar atje, por ndërkohë jetën e ka të ndarë mes Anglisë dhe Kosovës. Është e pasionuar pas muzikës, ka disa kohë tashmë që merret me muzikë, që ka realizuar këngë, madje dallon për stilin e saj të veçantë të videoklipeve të veta. Do të flasim sot edhe për këngën e saj në fakt më të fundit, e cila duket që është një sukses i vërtet, sepse është një videoklip i realizuar shumë bukur. Unë nuk dua ta komentoj më gjatë sepse e kuptoj më mirë pasi e shohim, edhe kështu që unë do ta ftoja të më njëherë për të komentuar videoklipin e saj të fundit, por edhe për të mësuar më të rejat nga jeta e saj profesionale por edhe private. Vjen në studion ton Diona Afona, presim. Diona, mirë se erdhe. Kënaqësi që kam në studio. E bëra një përjashtim vetëm për ty. Qëndrojmë larg, të lutem shumë, qëndrojmë larg, sepse në përgjithësi unë të ftuarit nuk i takoj fare, ëh, preferoj më mirë ruaj distancën. Edhe tani më afruar prap shumë dhe unë kam kaluar në hije, me siguri regjia më thotë, zhvendosuni majtas, zhvendosuni më majtas. Të falenderoj që je këtu. Si ke qenë? Me shëndet, të shoh mirë. Mirë, mirë, krejt mirë. Në këtë kohë mirë jemi krejt, shoqër. Je në Kosovë këtë periudhë apo ke shkuar edhe në Angli? Si? Jo, në pandemi erdha më një herë, më qenë me familje ofër, se vetëm në Londër nuk isha shumë me... Vështirë atje. Shumë vështirë, shumë. Vështir. Këtë kohë, po thamë. Edhe urem që të më zjas shumë, kështu që unë durojnë ndërko për videoklipin të ndë më të fundit. Një shkallë më shumë kanë gjitur, Diona, pikërisht me këtë këngë, sepse ti e kemi thënë që e synon tregu ndërkombëtar dhe je në rrugë të mbar. Kam përshtypjen që je në rrugë të mbar. Ulemi edhe të falenderoj edhe një herë që je këtu e dashur. Dua të sjell një insert, një profil, ne kur të kemi pasur herë tjetër në studio kemi përgatitur një të tillë, po sigurisht ky që do të shfaqim tani është i përditësuar me trejat më të fundit nga jeta e Diona Afonës, kështu që e shfaqim tani insertin profil dhe kthehemi në studio me Diona Afonën.